E kryeministri i Kosovës Albin Kurti do të vizitoj sërisht kryeqendrën evropiane. Kurti në Bruxelles pritë të ketë një dark pune me liderët e Balkanit perëndimor. Ky takim jo formal i ftuar nga shefi i diplomacisë evropiane Josep Borrell po konsiderohet i dobishëm në përmirësimin e marrëdhënieve bilaterale mes shteteve. Megjithse ky do të jetë takimi i parë ndërmjet kryeministrit Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, i njëjti nuk pritet të para pri rifilimit të dialogut. Takimin e 18 majit në Bruxelles e ka konfirmuar edhe zëdhënësi i qeverisë Kurti për parim kryeziu. Ai thot se ky takim nuk do t'i para pri rifilimit të dialogut, por vetëm do t'i shërbej si komunikim dhe diskutim të gjithë liderve të rajonit në bashkimin evropian për interesat e përbashkëta.